Me mua është bashkuar mjeku epidemiolog Ilir Ali Mehmeti. Përshëndetje doktor. Komplimenta, faleminderit për të gjithë ndihmën që na ke dhënë gjatë gjithë kësaj kohe në distancë, vlerësimet maksimale dhe faleminderit që je sot me ne në studio. Faleminderit juve, kënaqësi të takoj personalisht. Mirë, doktor, ishim pak më parë me gazetaren Marsida Qireti, ishte pranë gjimnazit Petronin Luarasi, maturantët janë rikthyer ditën e sot me mësimit, janë përpjekur që të ruajnë distancat mes tyre, do të mbajnë maska edhe do rreza për 4 orë. Sa do të zgjasë mësimi? Si duket kjo situatë sot që rikthehet mësimi për maturantët? Duket që situata po shkon mirë, është e kontrolluar, ju e patë, në grupet e terrenit ka masa sigurie, pa tjetër siguria nuk është kur 100%, dhe këto gjitha masat janë të pavlefshme në qofë se vetë personi nuk është ndërgjeshëm, pra personi që i mban maskat, personi që i mban dorejt, apo distancën, nuk është ndërgjeshëm, vetë masat nuk është se bëjnë magji, pra letë themi që kjo varet fund fare tek sjellja jonë personale. Në kuptoj, si duket situata në Shqipëri në vendin tonë, në fakt javën e kaluar, kishim 3 ditë me 4 raste, na u duket edhe si rastësi e çuditshme, më pas 3 ditët e tjera ishin me shumë raste, kur afrohen dhe edhe ju afrohen edhe fundjavë. Si duket kjo kurbë e çuditshme në vendin tonë? Po kurba është e çuditshme, ju me drejtë thoni çuditshme, po kjo është ligji i numrave të vegjël. Pra që do të thotë, kur flasim me shifrat nga 4 tek 20 tek 30, janë numra aq të vegjël sa që është shumë e lehtë të duket si katër fishe, por nëse mendonin çik si përqindje e popullatës që jeton në këto rrethe, do vini re që kjo është praktikisht një vizë e drejtë, krejtësisht e rrafshët dhe nuk shkon në këtë alarmizmin kaq të madh. Është normale fare, pse? Sepse ka dhe diskutime administrative, ka diskutime vështirësie, grupi ku ka pasur mundësi të shkojë sot, ka marrë teste, ka pasur mundësi të gjejë më shumë. Për shembull ishin gjitha në Durrës, të gjitha rastet. Në Durrës është vatër fasonerie, pra unë nuk i hy fare kësaj pjesë, po flas për rastet komunitare. Për vatrat e fasonerisë është shumë e qartë që atje do kemi. Pra nëse ne shkojmë atje tani shumë jo me 200 teste, po shkojmë me 1000 teste, jeni të bindur që nuk do gjejmë 10, po do gjejmë 40. Pra, kjo është dhe një çështje ku shkon të kërkosh. Pra, kur bën një kërkim, e zëm, po ja marrë shumë thjesht, po shkove për gjuhet ti Lepush dhe shkon në plazh, nuk do kapësh asnjë, po shkove në fush, ndonjë do e kapësh apo jo. Pra, kjo është e njëjta logjikë me fasonerinë, po vajtëm atje, do gjejmë raste pa tjetër, që janë shumë më shumë në përqindje në krahasim me populatën e përgjithshme. Dhe po vajtëm populatë përgjithshme, do gjejmë shifrat që kemi gjetur. Doktor, është tregues i rëndësishëm numri i pacientëve të cilët janë të shtruar në spital, sepse kam vënë re edhe në rrjetet sociale nga qytetarët të ndryshëm, por në fakt edhe ne, si gazetarët të cilën ne kemi esencën e dyshimit, na ka bërë përshtypje kjo historia e shifrave në vendin tonë. Pra, përveç atyre të cilët ne kemi në spital që kemi të sigurt, nuk e di se çfarë ndalon dikë që mund të dalë dhe të thotë edhe 100 raste në ditë. Ne nuk kemi asnjë mundësi gjatë këtyre kohëve ta verifikojmë nëse janë 100 raste, janë 4 apo janë 18 raste, sepse bën përshtypje që sa herë vjen fundjava edhe ka një dëshirë të njerëzve që të lëvizin edhe më shumë, ka një rritje të rasteve në vendin tonë. Unë e kuptoj pikpamjen gazetareske, por dyshimi që na lind në lidhje me shifrat ku transparenca është e cunguar. Por rëndësinë shëndetësore, pra rëndësia shëndetësore nuk është shumë e rëndësishme sa persona janë smur me një smundje X. Ky është COVID-19, po mund të ishte një smundje krejt tjetër. Do ishte gripi der. Çfarë do lloj smundje, edhe jo infektive. Mund të jetë një gërvishtje ke para krahut. Në qoftë se kjo nuk detyron shtrim spital për kujdese mjekësore dhe larg qoftë vdekje, atëherë kjo smundje ju e kuptoni del në plan të 7, pra as në plan të parë dhe as në plan të dytë. Në momentin që ne flasim, shtrimet spital janë minimale fare, janë 17 raste gjithsej, shtrimet në intensiv janë 2 apo 3, fare pak, kemi fatmirësisht 18 ditë pas një vdekje të vetme, këto janë indikatorët që ne shojmë, pra nuk janë indikatorët se sa raste mund të gjejmë në komunitet. Mund të gjejmë edhe sepse janë false pozitiv këto raste. Madje shumë raste mund të janë fare edhe false negativ, testet nuk janë 100% sigurta. Dhe kjo shkon në linjë me çfarë thot Italia e Veriut. Po ju them se çfarë thot Italia e Veriut, fillojnë nga rajoni i Markeve, që ka një popullat 1.6, 1.5, 1.6 milion banor, dhe thot prej datës 4 prill, ne nuk kemi asnjë rast që paraqitet në gjendje të rëndë. Pra, nga kjo data ta kanë gjetur rreth 2300 raste pozitive, dhe ndër 2300 raste pozitive nuk ka asnjë i cili të jetë rënd mjaftueshëm sa për të shkuar në reanimacion. Kjo është një dhënë shumë e fortë. Kjo konfirmohet nga Bresha, ka tashmë 2 javë gjysmë, konfirmohet nga Spitali San Rafael i Milanos prej datës 11 prill deklaron të njëjtën dhënë. Spitali Forlis deklaron, po, pra, janë 4 rajone të ndryshme që raportojnë po të njëjtat dhëna.
Gjithashtu, po shkojmë në linjë dhe ne. Pra, kjo nuk është një sjellje e çuditshme që po na ndodh neve. Kjo shkon në linjë me çfarë po ndodh në Italinë e Veriut, nga ku është mundësia që ta kemi marrë dhe ne virusin. Pra, është gjëja më e përafërt ku mund të hedhim syt. Lajm shumë i mirë. Ne kemi në Shqipëri në total 31 jetë të humbura. Që prej datës të që kemi rastin e parë, të pak të në kësaj shifre i referojmi. 31 jetë të humbura, për kaq javë dhe në këtë luft kaq të madhe që është bërë për COVID-19, nuk është një shifër shumë e egzageruar për vendin tonë. A mund të ishte bërë autopsia këtyre 31 rasteve për të kuptuar realisht se cili ka qenë shkaku i vdekjes së këtyre personave? Kjo mund të ishte bërë me lejen e familjarëve, patjetër edhe në kushtet e kujdesit. Jo detyrimisht, pse them jo detyrimisht, sepse kemi shtete tjera që kanë shumë më tepër vdekje, të cilat tashmë ato i kanë bërë autopsitë. Dhe shkenca quhet shkencë sepse është e riprodhueshme, që do të thotë, ato rezultate që janë gjetur në Itali, potencialisht janë identike edhe në Shqipëri. Dhe shkaku kryesor i vdekjes që gjejnë në autopsitë italiane është pikrisht bllokimi i vazave i enëve të gjakut, pra krijohen trombe të vogla që bllokojnë qarkullimin e gjakut, kryesisht në pulmone, dhe nuk lejojnë oksigjenimin e tyre. Kjo është arsyeja pse këto ventilatorët e famshëm, ku ishte debati në fillim, efektin e kanë kaq të vogël. Ata fusin thjesht oksigjenin, por duhet dhe gjaku nga krahu tjetër që të bëhet shkëmbimi i gazrave. Defekti, pra problemi që ndron në bllokimin e vazave të gjakut, dhe si rëdhim, ventilimi nuk është se ndimon shumë. Pra, këto dhëna ne tashmë i kemi, është, nuk është e nevojshme të ribëhet një studim i dytë, patjetër mund të bëhet, nuk ka asgjë që ndalon, qofse familjarët janë dakord. Doktor, në këtë vështimin tuaj, në raport me situatën më të keqe në ditët më të këqija që ne kemi pasur nga COVID-19 dhe me fluksin më të madh që ne kemi në situatë gripi, si kanë qenë këto raporta? Me shifrat zyrtare që ne kemi, pra ne kemi, ju e shifni shifrat, janë pak më shumë se 900 gjësej në dy muaj e gjysëm tashmë. Po të merë një raportin e Institutit Shtetit Publik të datës 9 mars, që është raporti i fundit mbi gripin, do vini një re që shifrat tona për gripin sezonal janë rreth 25.000 në javë. Pra 25.000 në javë versus 900 në 10 javë, pra 90, e kuptoj. Pjesëtimi është me tashi kemi hyrë ke 100 fishët. E kuptoj. Mirë, nga dita e djeshme, edhe pak më herët ka pasur grumbullime masive të njerëzve. Sot në orën 16:30 është paralajmëruar një protestë. Çfarë ndodh me këta njerëz, të cilët grumbullohen sot? Ne kemi pasur mundësi të komunikojmë dhe me politikanë që atyre ditëve, ka thonë ka rënë COVID-19 në Shqipëri, ka qenë eksagjeruar situata deri tani. Këto janë dy diskutime ndryshme. Të ndryshme. Ne le të ndalemi në aspektin që në origjinë në Gjermani, profesor Strick, i cili është drejtori i Institutit Virologjisë së Bonit, dha pikërisht këtë lajmin e parë që janë eventet super shpërndarëse problemi i virusit dhe nuk është objekti, pra nuk është kontakti me sipërfaqet, pra gjithë kjo obsesioni i pastrimit nuk është ky problemi, apo eventet super shpërndarës. Ai e lidh me zonën e ti me një fest karnevalesh. Dim ndeshje ndërmjet Valencias dhe Atalantës në Itali, pra evente super shpërndarëse të këti tipi. Ky është një tjetër event super shpërndarës, pra kjo që ndodhi dje dhe kjo që mund të rindodhë sot. Dhe po ju them pse kjo është e pamundur që të gjehet në moment të dytë nga hetimi epidemiologjik, pavarësisht se çfarë do lloj diskutimi neve të bëjmë me rritjen e mundshme të rasteve në ditët e vijim. Ne tashmë nuk e lidhim dot me protestën, me këtë event, i cili ishte, mund të them fare mirë, që ishte lehtësisht i parashikueshëm, pra nuk mund të thotë dot njëri nuk na shkojnë mend dhe nuk kemi faj. Kjo mund të ndodhte. Kjo në kuadrin e një epidemie është e pafalshme, por nuk e ndan dot në komunitet, sepse siç e dim, ne sot kemi bërë hapje pothuajse deri në orën 21, të paktën në zona si Tirana. Kemi shkollat e hapura, kemi lokalet, baret e hapura, kemi të gjitha aktivitetet e hapura. Unë sa po kalova në rrugë dhe nuk e vere dallimin sot me sot një vit, apo jo? Po, absolutisht. Pra, në komunitet unë nuk e bëj dot dallimin protest apo hapja e datës 18 maj. Ku e bëjmë dallimin? Mund ta bëjmë ke forcat policore. Pra, forcat policore ju i pat dje, ishin pa masa mbrojtëse të përshtatshme, ose pa masa fare mbrojtëse, duke qënë se këto forca policore nuk janë në përbare kafe dhe në përshkolla, do të thotë që në qofë se kemi një rritje të rasteve ke forcat policore, efekti është potencialisht i këti eventi super shpërndarës. Është i vetmi pozicion ku neve mund të themi që
kjo është si rjedhoj e kësaj që ndodhë. Të mirë, doktor, sepse shumë e nevojshme, në fakt e kemi pasur gjatë gjithë kësaj kohë edhe prandaj ju kemi kontaktuar dhe shumë herë për të dëgjuar dhe qytetarët për të qenë më të qartë, por vazhdojmë që të kemi etje për të dëgjuar gjatë kësaj kohë. Më ka bërë shumë përshtypje edhe këtë fundjavë se kam thënë disa herë sot në emision, por e kemi diskutuar edhe javën e kaluar së bashku. Në zonat bregdetare, në Shqipëri, lejohen restorantet, lejohen baret të cilat janë pjesë e hoteleve, lejohen hotelet, njerëzit janë aty, në një pjesë të mirë ka pasur edhe nuk ishte më vende për të rezervuar, por nuk lejohen njerëzit të cilët të qëndrojnë buzë detit. Kam debatuar me forca policie të cilat vinin 20 veta për të larguar pushusin nga plazhi dhe thoshin që nuk mund të qëndroni buzë detit, mund të qëndroni tek rruga, sepse aty lejohet. Ka sens logjik shëndetësore kjo sjellje? Nga ana mjekësore nuk ka asnjë sens, nuk ka asnjë evidencë të vetme që virusi transmetohet në zona si plazhi. Pra kjo është ana mjekësore, ne bazojmë nga evidencat. Pra nuk ka asnjë evidencë të vetme këtë drejtim. Unë e kuptoj që forcat policore marrin urdhër, ai personi që krijon urdhrin, ai person duhet të kontaktojë dhe të diskutojë pse po e bën këtë gjë. Ata thoshin ne duhet t'ju largojmë patjetër, unë po s'u largova, ne na heqin nga puna. Është shumë e qartë prezenca e diskutimi punojnësit policisë. Po ishin pa masa, pas një gjë, vinin grumbull të gjithë, largonin gjithë njerëzit të cilët ishin buzëdetit. Ne jemi persona të cilat duhet i vejmë përgjegjës ta njerëz për vendimet e sakta apo gabuara që mund të bëjnë. Pra, ata që japin një urdhër të këtij tipi nuk kanë asnjë bazë kërkimore shkencore për të thënë që virusi përhapet më shumë plazh sesa ke rruga. Nuk ka asnjë lloj arsyetimi këtu. Madje, jo më larg se dje dhe organizata botërore e shëndetësisë nxorri një njoftim ku thonte që nuk i kanë provat konkluzive që virusi mund të transmetohet përmes sipërfaqeve. Kontakti person-person është problemi, jo problemi i ndërmjetën përmes sipërfaqeve. Këto prova nuk janë konkluzive. Mirë është që ta kemi këtë siguri, pra patjetër një higjien e përshtatshme, por jo, nuk ka asnjë provë as ata vetë në dorë. Kjo është evidenca. Nga pikpamja e kësajt, mjafton të distancimi fizik. Dhe unë jam i bindur që në një rrip bregu aq të lartë, mjafton mos lesh grumbullime njerëzish, të cilat me evidencë janë 50 veta ose më shumë. Pohen kur 50 veta? Sakt fare, dhe ne dim fare mirë që vendimet në për Europë, edhe për protestat, janë që protestat lejohen me kush distancimi fizik 1.5 m, 2 njëri nga tjetri i protestuesve, këtë e pam të ndodhte dje në Kosovë, këtë e pam të ndodhte në Gjermani, këtë e pam të ndodhte në shumë shtete të tjera. Pra nuk mund të hedhim dot një drejt kushtetuese për një diçka e cila është lehtësisht e parandalueshme. Pra kjo nuk justifikon. Mirë, çfarë presim ne nga në javët në vijim nga Shqipëria? Në javën e këndvështrimit të tuaj. Çfarë presim? Tashmë ju e thatë fare mirë. Ne presim shifrat që na jep zyrtarisht hetimi epidemiologjik, por syt nuk duhet jenë të mbërthyera aty, syt duhet jenë të mbërthyera tek spitali. Pra spitali është vendi ku që nuk gënjen dot. Pra spitali ka të shtruar X, ka të shtruar rënd X dhe janë shumë pak, pra numërohen gishtat e një dore. Dhe fakti që ne nuk patëm nevojë të hapnim një spital COVID-3, apo një spital COVID-4, apo COVID-5, të regon që kjo nevoj nuk erdi, ma dje, me këto numra që janë, nuk bënd sens as të kesh 2 spitale COVID, mi afton të kesh 1, pa tjetër, 1 do të kesh, dhe ky është indeksi, pra ju e kuptoni këtu, që ky është tregusi i rëndësis, pra sa shërbim spitalor ne japim në mbështetje dhe sa ky shfrytëzohet. Aktualisht është i shfrytëzuar më pak se 2% i kapacitetit spitalor. Mirë, doktor, nga dita e sotme ndryshojnë rregullat, hapen baret edhe restorantet, por kanë ndryshim të fashave të orare. Për shembull, nuk do të ketë më fashë orarësh në zonat e qendrës, ndërsa në zonat e kuqe si Tirana, për shembull do të jetë deri në orën 21. Çfarë sensi ka deri në orën 21 e jo deri në orën 24 apo deri në orën 5 të mëngjesit? Sepse orë nuk ka sens, nga ana sociale prap s'ka sens, sepse nëse nuk ka aktivitete në basë orës 21, pra ne dim që restorantet, lokalet e natës dhe çfarë do lloj aktiviteti gjatë natës është ndaluar, pra nuk ka asnjë sens që personat të jenë në qarkullim se ku do venë fundi-fundit. Pra maksimumi do shkojnë në për shtëpi të njëri tjetrit, pra nga një vend i punës do shkojnë në shtëpi, dhe nuk është e mundur grumbullimi. Ne si qenie, pra qenie njerëzore, nuk janë natyrat për
qarkulluar natën, por është natyra për të qarkulluar ditën. Pra, nga pikpamja mjekësore nuk ka asnjë sens. Nga pikpamja sociale nuk ka asgjë për cilën të dalësh nga shtëpia, kështu që kush do dalë nga shtëpia? Dhe nga krau tjetër, unë e them disa herë, dilni sot në rrugë dhe shihni rrugët e Tiranës sot. Kan asnjë diferencë. Dhe vini dallimin ndërmjet këtij orare dhe ndërmjet orës 8:30 dhe 9, që është e lejuar, shihni orën 8:30 darkës. Madje do ju them edhe shihni orën 1:30 drekës, janë gjithë shtëpi duke ngrënë bukë, shqiptarë. Rrugët janë bosh. Pra, mbledhja, grumbullimi personave është shumë pak i mundshëm mas orës 21. Nga pikpamja shëndetësore, vetëm grumbullimi na intereson. Ka pasur vende të tjera gjatë kësaj kohe që kanë pasur fasha oraresh në dispozicion për qytetarët, siç ishte ajo që kishim ne 17:30? Shtetet tjera? Po. Patjetër, ka pasur shtetet tjera. Çështja është që nuk ka asnjë evidencë mjekësore që tregon që kjo ka sjell efekt pozitiv. Apo që kishte efekt që në fillim. Pra, kjo ka qenë evidenca mbi cilën për shembull u bazua modeli suedez. Modeli suedez u bazua vetëm mbi çfarë thot evidenca, dhe nuk ka asnjë evidencë të tillë që tregon që oraret caktuara lejojnë apo bllokojnë shpërndarjen e virusit. Ne dimë atje një diçka, që nëse i hinkëzon gjithë njerëzit në një orar të caktuar, pra sa më i ngushtë jetë ky orar, aq më shumë të gjithë njerëzit do dalin në atë orar për të kryer nevojat e tyre dhe aq më shumë do jetë grumbullimi. Evidenca është te grumbullimi, nuk është tek oraret. Oraret nuk kanë asnjë rëndësi. Doktor, është konsideruar virus i ri, edhe pasiguria, edhe mungesa e informacionit, ka bërë që shumë qytetarë të kishin dhe gjendje paniku pikërisht nga këtë mungesa e informacionit. Edhe pse nuk e dinë nëse do ta kishin ato të lexonin shumë qartë, në fakt se ndonjëherë edhe ngatrohemi nga informacionet kontradiktore që vinë her pas here njerëzve. Gjithsesi, flitet për një val të dytë, e cila mund të vijë me fillimin e vjeshtës. Ka zëra të cilën mund të jetë edhe më ashpër se sa e para. Si është këtë vështrimi juaj në lidhje me këtë teori? Për këtë logjik, patjetër ky është një virus që do vazhdojë, se çfarë modeli do ndjeki, aktualisht janë në studim 6 modele dhe vetëm një prej këtyre modeleve ka rënë poshtë, pra që quhet Soliton Wave, që është vala e madhe dhe që vazhdon pa u ndalur kurrë. Kjo qartësisht nuk ndodhi sepse të gjitha valët ranë në të gjitha shtetet, pra ky model tashmë nuk ka bazë të diskutohet, tani kanë mbetur 5. Pra shumë e vështirë që të vendosësh cili nga këto do jetë i sakti, sepse ky është një virus i ri. Bën sens që të ketë një val të dytë në vjesh, dimër, e cila është në bashkëndim edhe me viroza të tjera stinore, që mund ta bëjnë shfaqjen klinike më të rëndë. Në krahasim me po ta marrim tani, ne tani e dimë që grip sezonal në përkëmb nuk kemi. Pra, e vetmja gjë që është ky, dhe dy smundje janë gjithmonë më keq se një. Pra, në tetor mund të kesh këtë. Nga ana tjetër, evidenca tregon që sa më të forta masat e marra gjatë valës parë, kjo nuk është se duket, kjo e çon presionin drejt valës dytë. Pra, duke shtyp valën e parë, do ngresh valën e dytë. Do ku ke lënë pak më të lirë këtë, kjo do filloj do bjerë. Pse? Sepse do krijohet ai imuniteti popullatës që kemi thënë. E vetmja që ka lejuar pothuajse të lirë valën e parë është Suedia, pra është i vetmi eksperiment që ne mund të bëjmë, dhe Bielorusia. Dhe Suedia deklaron që imunitetin e tufës ne arrim në qershor. Okay. Që do të thotë, nëse kjo është e vërtetë, do të thotë që vala suedeze e tetor-nëntor-dhjetorit do jetë pothuajse zero. Pra raste sporadike, por asnjë val. Ndërkohë që neve potencialisht kemi një përqindje shumë të lartë popullatës ende të painfektuar. Për shkak të izolimit. Se çfarë do të thotë popullatën tonë, kjo është shumë e lehtë për t'u kuptuar, mjaftojnë bëjmë testet antitrupave në nivel masiv. Pra ky është momenti i testeve serologjike masive. Për sa kohë del rezultati i testeve serologjike? Edhe është i kushtueshëm, pra për ta bërë në mas? Është shumë fish, më i lirë se sa tamponi. E kuptoj. Pra, po gjithë mjekët ka përfunduar faza e gjithë mjekëve, sepse fillimisht ishte target mjekët e COVID-19 dhe COVID. Nuk kanë mbaruar, mos gabojmë, tani duhet jetë ndërmjet 550 dhe 600 mjek të testuar. Këto janë burimet zyrtare të paktën dhe rezultati që gjejmë ne tek mjekët është mbi 10% me antitrupa pozitiv, rezultati i cili do shtohet ditë të vijim, se antitrupat kanë nevojë për rreth 3 javë që të formohen. E kuptoj. Do shtohet fillim dhe nuk bën asnjë sens që të kesh mjekët me 11 apo 15% pozitiv dhe të kesh popullatën me 910 vetë ndër 3 milion banor. Pra, o një nga këto të smurët ka takuar nga 30 mjek,
ose ka diçka që nuk vete me këtë shifrën këtu. Në çdo shtet që është parë, duke futur testimin serologjik mas, është parë që ky numër që gjetur nga hetimi epidemiologjik e nënvlerëson numrin e të infektuarëve me të paktën 10-15 fish, deri në nivele 60 fish në Itali. Pra, jemi të qartë që për çdo një të gjetur këtu ka të paktën edhe 20 të tjerë që ne nuk i kemi gjetur, që kanë kaluar tashmë. Ndoshta pas një lloj simptome. Kjo është normale, pra sepse shumica dërmuese e kalon pas një lloj simptome, pra ne vetë mund ta kemi kaluar dhe se kemi kuptuar ndonjëherë. Pse duhet testi? Duhet për dy arsye. Së pari, mua si individ më qetëson. Absolutisht. Dhe unë e di që nuk janë gjithë tanë tashmë prindërve të mi, të moshuarve, grupeve vulnerabël. Pra mund të jem më aktiv dhe hyj tek ajo që quhet imuniteti mburoj. Pra ju nuk e keni prekur, është dhe imuniteti mburoj. Nëse unë jam imun, je infektuar, ai tjetri jo, nëse unë ndërpres transmetimin sepse jam unë në mes, as nuk e marr dhe as nuk e përçoj. E kuptoj. Dhe kjo ndihmon shumë. E dyta është imuniteti tufës, sa larg jemi prej saj. Pra, unë mendoj që jemi shumë larg. Larg. Prej saj, kështu që, por prapë do të japi një informacion ku jemi. Pra, në këndvështrimin tuaj duhet bërë sa më shumë teste serologjike në këtë situatë, për të kuptuar realisht për. Në qoftë se patjetër ne kemi edhe sektorin privat që ne dim që në shtetësi funksionon, pra nuk ka pse kjo gjithçka kjo të bëhet me kostën e shtetit, shteti ka disa protokolle. Kush dëshiron mund ta bëj? Që ja bën disa njerëzve kundrejt rimbursimit e tjerë, pra e parashikon shteti, por të tjerët që mund ta duan, për shembull po dua të bëj një matje sheqeri sot, mund të shkoj ke laboratori i parë dhe të bëj një matje sheqeri, është e drejta ime të di shëndetin tim sot. Pavarësisht që është e padrejtë ja kërkoj shtetit si kosto që të ma rimbursoj, se është thjesht një tek e ime. Është një tek që unë e paguaj me lekët e mia dhe kjo është e drejta shëndetësore ime. Doktor, ishte shumë kënaqësim që ishte këtu mëngjes me mua në Shtat Pavesë. Faleminderit edhe një herë për mendimet edhe për analizat që keni bërë gjatë gjithë kësaj periudhe. Dalim në një hapësirë shumë të shkurtër reklamash dhe rikthehemi sërish në studio së bashku.